Për para se të fillojnë, do të thotë kur i kanë edhe 2 ditë deri të hënën kur hapet aplikimi, qytetarët duhet të sigurohen që kanë letër njoftime valid do të thotë të Republikës së Kosovës, kanë llogaritë të hapura në platformën e Kosova dhe këto llogari kanë verifikimin e dytë. Verifikimi i nivelit të dytë nënkupton që ata janë të verifikuar përmes ngarkimit të letër njoftimit sipas kërkesave të e-Kosovës që i ka platforma. Buxheti për këtë vit është 5 milionë euro dhe presim në bazë të përqindjes shumës mesatare që kanë aplikuar vitin e kaluar, presim që dikun rreth 1300 familje të jenë përfitues të kësaj thirrje dhe të kenë mundësi që të implementojnë masat e eficiencës me subvencionime në fondit të Kosovës për eficiencë të energjisë. Ky buxhet është buxhet i cili ka tepruar nga buxheti i thirrjes së kaluar, që ka qenë destinuar do të thotë për thirrjen e kaluar, është buxhet i siguruar nga Bashkimi Evropian përmes qeverisë së Republikës së Kosovës. Për të rrisur vitin e kaluar, qytetarët në komunat veriore të Kosovës e kanë pas të pamundur të aplikojnë si mungesë njësorë që kanë pas, si vjetë ata kanë të drejtë të të aplikojnë, sepse mund të dëshmojnë konsumin e energjisë dhe tashmë ne kemi zyrën rajonale në Mitrovicën e Veriut, në të cilën gjithë qytetarët mund të shkojnë çdo ditë punë aty dhe të marrin konsulta se si të aplikojnë, stafi jonë do t'i ndihmojë edhe rreth procedurave dhe rreth aplikimit. Thirrja mund të mbyllet me mbushjen e buxhetit dhe edhe këtë herë vlen do të parimi që ai që aplikon i pari e merë shërbimin i pari. Qytetarët mund të fillojnë kryerjen e punimeve vetëm pas marrjes së letrës së paraaprovimit, sepse në këtë formë aty i kanë të shkruara të gjitha kriteret se si duhet të vazhdojnë tutje dhe janë të obliguar që të kryejnë punime deri me 31 dhjetor, duke përfshirë edhe dërgimin e kërkesës për disbursim.